Aksi kërësor i rrugës durës më ka filluar të amortizohet pre kohësh. Arnat e asfaltit dhe gropët e shumëta janë bërë të shmë pjesë të uniformës të këti aksi rrugor që është realisht sot në rrugët më të shkelura nga mjetët vendëse si dhe të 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 huajve që vinë në vendin tonë si turist ose si kalimtar për në përendim ose dhe për probleme biznesi. Rruga realisht për bëzë gjithë ditë më shumë shqesuese, sa që telefonatët të shpeshe në redaksi kanë shpreru shqesimi qytetarë, se si në një rrugë të tilë nga më të shkelot në vend, lejon në gropat të thajla, sa që natën u qajnë dhe gomat mjetëve në shtektimin e tyre dhe destinacionëve të ndryshme gjikan. që kanë. Që rruga në shlenë jashkujdesit kjo duke dhe nga pamit filmike që posilim në ekran dhe të mos arrojmë se kjo segment shenon rrugën e hyrjes dhe daljes mjetëve masivisht dhe i destinacion e verjore dhe Kosovës e Malit e Zi. Sidomos e sezonin veror, por dhe është një pike të i me mjetët që vinë nga tragetet për në të destinacione. Rrugën nga sashijet ka një rëndësi të veçantë ekonomike dhe nacionale, por kjo rëndësi e shenë në përkujdesit që kërkon. Rrugët që ndikon në grumullimin e milionave për ekonomin e vëndit, mirëmat me qindarka, Ndërkohë që taksa paguësve të rregullt të vendit u shkakton dëmtime të shumta ekonomike nëpërmjet dëmeve nga moskujdesi shtetëror për ta mbajtur rrugën në parametrat teknike të rregullt. Natën, me shumë distanca të fragmentuara, mungon plotësisht ndriçimi, ndërsa ndarësit metalikë të zhurmës mbi trafik ndarës kanë filluar që të shkojnë për skrap. Kjo është një pamje të rishtuar e një prej rrugëve më të abuzuara, ta na nga kujdes dhe mirëmbajtja, që edhe po çdo lloj reklame që bëhet për të ftuar për të vizituar qytetin turistik të Durrësit, të mos harrojmë se rruga është alfa e rrugës së kombit.